Shikues të nderuar, mirë se vini në emisionin Justicia. Sot do të shfaqim një hulumtim mbi një aktivitet të prokurimit publik, i cili peshon rreth 9 milion euro. Fjala është për kontratën për furnizim me ushqim të forcës së sigurisë së Kosovës, e cila ishte bërë objekti shqyrtimit për rreth 2 vjet në Ministrinë e Forcës së Sigurisë dhe organin shqyrtues të prokurimit. Ndërmjet tyre është luajtur një loj ping-pongu për të shpallur fituese kompanin meritore. Tri herë resht ishte shpall fituese një kompani, ndërsa herën e katërt dhe përfundimisht, kontratën e ka fituar Beni Dona Plast, prone afaristit Ragib Mustafa. Për këtë të fundit, janë ngritur dyshime se ka falsifikuar ISO-certifikatat në dosje të tenderit dhe për këtë tashmë, Prokuroria Themelore në Prishtinë po ndërmerr veprime hetimore. Këto certifikata dëshmojnë kapacitetet e kompanive për kryerjen e veprimtarive të ndryshme. Si është trajtuar ky rast në të gjitha hallkat? Pse prokuroria njëherë ka mbyllur hetimet me arsyetimin se lënda po trajtohet në organin shqyrtues të prokurimit? E pse ky organ nuk ka verifikuar dyshimet për falsifikim, por ka kërkuar që ato të hetohen nga prokuroria? Si u rihapën hetimet në këtë rast, pas hulumtimit ton? Për të gjitha këto, ju ftoj të ndiqni hulumtimin në vazhdim. Lufta për kontratën e parashikuar në vlerë 9 milion euro për furnizim me ushqim të forcës së sigurisë së Kosovës ka nisur në prill të vitit 2018. Ne për të gjitha kazermat e FSK. Pas 5 betejave në organin shqyrtues të prokurimit, kjo kontrat ka përfunduar në mars të vitit 2020 në favor të Ragib Mustafës, pronari kompanis Beni Dona Plast. Saga e këti aktiviteti të prokurimit të shpalur nga ish Ministria e Forcës së Sigurisë, tani Ministria e Mbrojtjes së Kosovës, është karakterizuar me sfidat të mëdha ligjore të cilat kanë përfunduar në dosje të prokurorisë. Dosja për të cilën hetuesia policore kishte mbledhur informacione, kishte të bënte me dyshimet për falsifikim të ISO-certifikatave të cilat kompania Beni Dona Plast i kishte prezantuar në dosje të tenderit për të fituar kontratën prej rreth 9 milion euro për furnizim me ushqim të forcës së sigurisë së Kosovës. Para se ta fitonte kontratën, Beni Dona Plast ajo ishte dhënë 3 herë radhazi grupit të operatorëve ekonomik NTP Global Paraisa, Ciano Trading and Services, i cili kishte ofertuar me çmimin 7.211.000 euro, që ishte 1.461.000 euro më i lirë se sa Beni Dona Plast. Hetimet preliminare të nisura në këtë rast nga policia ishin mbyllur me shënim zyrtar nga prokuroria, me arsyetimin se lënda po shqyrtoi në organin shqyrtues të prokurimit. Pas insistimit të emisionit Justicia për të siguruar vendimin për mbyllje të rastit, Prokuroria Themelore në Prishtinë ka hapur sërish rastin. Emisioni Justicia ju sjell në vazhdim një kronologji të gjitha betejave të zhvilluara në ish Ministrinë e Forcës së Sigurisë, tani Ministrinë e Mbrojtjes dhe organin shqyrtues të prokurimit për të zbardhur situatat që quan deri te marrja e kësaj kontrate nga Beni Dona Plast. Kjo kompani po dyshohet se në dosje ka ofruar dokumente jo valide. Këto dyshime gjatë procesit të hulumtimit të emisionit Justicia kanë aktivizuar prokurorinë për të ndërmarr veprime hetimore. Ministria e Forcës së Sigurisë së Kosovës në prill të vitit 2018 kishte shpallur aktivitetin e prokurimit me titull shërbime me ushqim, furnizimi, përgatitja dhe servimi nëpër të gjitha kuzhinat e Forcës së Sigurisë së Kosovës me procedurë të hapur në vlerë të parashikuar të kontratës prej 9 milion euro. Në garë për këtë kontratë kishin hyrë 4 kompani. Pas vlerësimit të ofertave, Ministria e Forcës së Sigurisë i kishte vlerësuar si të përgjithshme vetëm 2 grupe të operatorëve ekonomik. Grupin e operatorëve ekonomik, NTP Global Paraisa, Ciano Trading and Services, kishte ofertuar me 7.211.000 euro dhe NTP T Florenti, Sori Al, KPL Ushqimi, SHA Mitrovice kishte ofertuar me 8.672.000 euro. Kjo ministri më 28 qershor 2018 kishte rekomanduar për dhënje të kontratës grupin e operatorëve ekonomik NTP Global Paraisa Ciano Trading and Services, që ishte 1.461.000 euro më i lirë se sa operatori tjetër.
Kjo kontrat ishte kontestuar në organin shqyrtues të prokurimit nga dy operatorët ekonomik, të cilët ishin ankuar se kjo kompani nuk i kishte plotësuar kriteret sipas tenderit. Kontrata triherë me radhë me vendimet të organit shqyrtues të prokurimit ishte kthyer në rivlerësim në Ministrinë e Forcës së Sigurisë. Në të tri herat operatorët ekonomik ishin ankuar se operatori fitues kishte pasur probleme me dosjen e tenderit në të cilën një diplomë një përgjegjësi nuk kishte qenë në përputhje me kërkesat e tenderit të shpallur nga ministria. Por pavarësisht se organi shqyrtues i prokurimit tri herë kishte kthyer lëndën në rivlerësim, Ministria e Forcës së Sigurisë vazhdimisht ja kishte dhënë kontratën grupit të operatorëve ekonomik NTP Global Paraisa, Ciano Trading and Services, për shkak të ofertës më të lirë. Në rastin e parë, kur kemi bo, dhe me thonë, kur kam bo operator tjerë, kur kam bo ankesën, jenë thirë të pika ku është kërkuar një teknolog me nivelin gjojës e master apo bachelor. Edhe ata jenë thirë vetëm në qëtë pikë. Nuk ka pas tjetër pikë autoriteti pse neve na ka anulue këtë vendim të, do me thonë, ose poja vendimin autoritetit. Analiza ekspertit ligjor që është bën në këtë rast e ka dhënë të drejtën kompanisë tonë, sepse na kemi kërkuar edhe interpretime nga Ministria e Arsimit, gjë e cila edhe aty na është konfirmuar se është, do me thonë, niveli bachelor dhe niveli master në raport me diplomat, do me thonë, teknologët janë të njëjtë. Gjatë këtyre betejave të zhvilluara në organin shqyrtues të prokurimit, operatorët ekonomik kanë ngritur akuzat të ndërsjella për mospërmbushje të kërkesave ligjore të tenderit, ndërto dhe akuzat se kanë ofruar dokumente të falsifikuara, sidomos e i përket ISO certifikatave. ISO certifikatat janë dokumente që dëshmojnë kapacitetin e kompanive për kryerjen e veprimtarive në fusha specifike. Pas shumë betejave në organin shqyrtues të prokurimit, i cili kishte kthyer këtë lëndë 3 herë në rivlerësim, më 19 dhjetor të vitit 2019, Ministria e Forcës së Sigurisë ka njoftuar se kontrata i është dhënë Benidorm Aplast SHPK me çmim prej 8.417.800 euro apo 1.206.800 euro, çmim më i lartë se sa oferta e Global Paraisa dhe Ciano Trading and Services, i cili për 3 herë ishte shpallur paraprakisht fitues. Operatorët ekonomik nuk ishin pajtuar me këtë dhënje të kontratës për Benidorm Aplast dhe ishin ankuar sërish në organin shqyrtues të prokurimit. Dy kompanit ankuese, Florenti dhe Global Paraisa, pretendonin se Ministria e Forcës së Sigurisë ka shkelur ligjin kur e ka shpallur fitues Benidorm Aplast. Sipas tyre, kjo kompani nuk ishte arritur asnjëherë më parë të argumentonte se kishte pasur qarkullim financiar prej 10 milion eurove në 3 vjetët e fundit për natyrën e njëjtë apo të ngjashme të kontratave. Ky kishte qenë një ndër kriteret e tenderit, për të cilin Benidorm Aplast vazhdimisht ishte shpallur e papërgjeshme në aktivitetet paraprake. Problem tjetër i ngritur në lidhje me dosjen e ofruar nga Benidorm Aplast është dyshimi se kjo kompani kishte ofruar dy ISO certifikata jo valide apo sipas tyre të falsifikuara. Domethënë hera e pesme, do të ka katra pesta, që shqyrtuin asë i lëndë në SHP. Por në fund, u adërzoj panelit shqyrtuës dëshmin që e ceko me herët të dy dëshmi tira në lidhe me ISO certifikatat për ekonomik të rekomanduar për kontrat për të cilat ne kemi dyshuar edhe me rastin e parashtrimit të ankesës. Këto pretendime të shpalosura në seancën publike të organit shqyrtues të prokurimit nuk janë marrë fare parasysh nga paneli i organit shqyrtues të prokurimit, i cili për disa sekonda vetëm i ka shikuar këto dokumente, por nuk i ka komentuar fare. Pas përfundimit të kësaj seance, organi shqyrtues i prokurimit i ka dhënë të drejtë Ministrisë së Forcës së Sigurisë që të vazhdojë me procedimin e kësaj kontrate. Gjatë seancës së organit shqyrtues të prokurimit, në lidhje me pretendimet e ngritura për falsifikime të ISO certifikatave nga Benidorm Aplast, eksperti shqyrtues i organit shqyrtues të prokurimit nuk është marrë me dyshimet për falsifikim, por vetëm ka theksuar se pretendimet janë të bazuara pjesërisht. Sipas tij, ISO certifikatat e Benidorm Aplast me rastin e dorëzimit të ofertave kanë qenë të vlefshme, ndërsa me rastin e rivlerësimit të ofertave, autoriteti kontraktues është dashur të kërkojë sqarime nga Benidorm lidhur me vazhdimin e validitetit të tyre.
Sa i përket përmbushjes së kriterit për të pasur 10 milion euro qarkullim në 3 vjetët e fundit nga kompania Benidona Plast, përfaqësues i grupit të Global Paraisa ka theksuar se organi shqyrtues i prokurimit me vendimet e saj ka konstatuar se Benidona Plast nuk e plotson kërkesën e autoritetit kontraktues lidhur me dëshminë se ka përfunduar me sukses kontrata të natyrës së njëjtë ose të ngjashme në fushën e gastronomisë. Lidhur me këtë, eksperti shqyrtues i organit shqyrtues të prokurimit ka deklaruar se ky kriter nuk është përmbushur. Për mendimin tim, ky operator ekonomik nuk ka ofruar dëshmi të mjaftueshme, nuk plotson vlerën e kërkuar nga autoriteti kontraktues. Përfundimisht, eksperti shqyrtues i organit shqyrtues të prokurimit nuk është pajtuar që të jepet kontrata Benidona Plast pasi sipas tij nuk i ka përmbushur kriteret ligjore. Prandaj ka kërkuar që të anulohet vendimi dhe lënda të kthehet sërish në rivlerësim nga Ministria e Forcës së Sigurisë. Kryetari i organit shqyrtues të prokurimit, Blerim Dina, ka pyetur përfaqësuesin Ministrisë së Forcës së Sigurisë se a ka kërkuar sqarime nga Benidona Plast nëse ka plotësuar kriterin për qarkullimin financiar në vlerën 10 milion euro në 3 vjetët e fundit. Ka zbatuar të gjitha profesional të ka shtetë në gjitha mësit të kontaktën të autoriteteve relevante për pikat të ankesave të operatorëve për me vendimit që të komisione dhe autoritete kontaktuës. Kemi kontaktu edhe me Ministrin e Arsimit dhe autoritetet e tjera dhe që vërtet neve ke marrë një përgjigje profesional që me dënë që organi kompetent për një përgjigje të tjilë në rastin e kontestimit të certifikatave dhe jemi një bazën e kësajt dhe njëve të autoritet për të dërëshin ke marrë një vëndje profesional për aspektu vizit dhe regullur të si një kësit dhe Paneli shqyrtues i organit shqyrtues të prokurimit nuk është pajtuar as me konstatimet e operatorëve ankues e as me ato të ekspertit shqyrtues, por ka konstatuar përfundimisht se çështjen e kontestuar të qarkullimit financiar në 3 vjetët e fundit Benidona Plast ka sqaruar te Ministria e Forcës së Sigurisë. Derisa në OSHP, po zhvilloheshin betejë në mes të kompanive për të fituar kontratën 9 milionshe të Ministrisë së Forcës së Sigurisë në lidhje me dyshimet për falsifikim të ISO certifikatave të ofruara nga Benidona Plast, tas Forca Antikorrupsion e Policisë së Kosovës kishte filluar të grumbullonte informacione për të verifikuar validitetin e tyre. Aso kohë, përfaqësuesit e operatorit ekonomik Global Paraisa po ashtu kishin ndërmarrë veprime për të verifikuar validitetin e tyre. ISO certifikata e kontestuara të deponuara nga Benidona Plast figurojnë si të lëshuara nga Royal Cert International, por përfaqësuesit e kësaj kompanie në përgjigjet e ofruara për kompaninë Global Paraisa dhe hetuesinë e policisë kanë konfirmuar se këto certifikata nuk janë jo valide. Ekipi hulumtuesve të emisionit Justicia ka siguruar dokumentet zyrtare të komunikimit të kompanive dhe hetuesisë së policisë me përfaqësuesit e kompanisë Royal Cert International, në të cilat kjo kompani ka konfirmuar se dy ISO certifikata ishin keq përdorur nga Benidona Plast. Certifikata ISO 22000 është të lëshuar nga një auditor maqedonas, por që certifikata ka skaduar qysh me datën 6 prill 2018 dhe jo në maj të 2019-s. Data 22 maj 2019, e cila është e stampuar në certifikatën në foto, nuk është e saktë. Ajo është e manipuluar, ndryshuar ose nga vetë kompania ose nga auditori nga Maqedonia e Veriut që e ka lëshuar certifikatën. Kjo ende po hetohet nga Royal Cert International. Gjithsesi, kjo certifikat ka skaduar qysh më datën 6 prill 2018 dhe nuk është e vlefshme pas kësaj date. Ndërsa sa i përket certifikatës tjetër, kompania ka thënë se certifikata ISO 9001 nuk ka lidhje me kompaninë Royal Cert International. Është komplet e manipuluar, falso.
Tutje në përgjigje, përfaqësuesi Royal CERT Albania and Kosovo ka theksuar se përfaqësuesit e saj po kontaktojnë direkt me kompaninë Benidorm Plast që të heqë më njëherë nga qarkullimi apo përdorimi këto certifikata dhe përdorimin e logove të Royal CERT, sepse përndryshe do të ndiqet penalisht. Menaxheri i operimit Caroline Hofner në një letër dërguar kompanisë Benidorm Plast ka shkruar: "Ne kemi gjetur dy certifikata të cilat po përdoren nga kompania juaj, në të cilat thuhet se jeni certifikuar nga ne për ISO 9001-2015 dhe ISO 22000-2005, që të dyja të vlefshme deri më 22 maj 2019. Këto dy certifikata nuk janë lëshuar nga ne, janë falsifikuar dhe jo të vlefshme. Duhet që menjëherë të ndaloni përdorimin e tyre dhe t'i largoni ato, përndryshe ne do të ndërmarrim veprime ligjore. Na informoni në 7 ditët e ardhshme se cilat hapa i keni ndërmarrë për të larguar nga përdorimi certifikatën", përfundon letrën Hofner. Hulumtuesit e emisionit Justicia kanë bërë një verifikim të validitetit të këtyre dy ISO certifikatave në faqen zyrtare të kompanisë Royal CERT International. Tani po e shojmë bashkë këtë proces të verifikimit, po hymë në faqen e Royal CERT International, po kërkojmë në dritarën ku kërkojnë certifikatat e lëshuara nga kjo kompani dhe po i kërkojmë dy ISO certifikatat e prezentuara nga Benidorm Plast. Kjo është ISO certifikata e parë, cila me rastin e prezantimit nga Benidorm Plast siguron se skadon me 22.05.2019. Kjo certifikat e ka numrin 02780BN22D, të cilën po e kërkojmë. Gjetjet e kërkimit po na japin një datë tjetër të afatit të skadimit, por kjo certifikat ka skaduar me 06.04.2018 e jo me 22.05.2019, siç është prezantuar. Të shohim tani validitetin e ISO certifikatës së dytë prezantuar nga Benidorm Plast. Kjo certifikat e ka numrin 02780BN09D, të cilën po e kërkojmë. Kjo certifikat nuk po figuron fare në këtë faqe. Sipas komunikimeve zyrtare të përfaqësuesve të kompanisë Royal CERT International, del se këto certifikata janë të falsifikuara, për të cilat ata kanë shkruar se kanë kërkuar nga Benidorm Plast që t'i tërheqë nga përdorimi. Përveç këtij procesi të verifikimit, hulumtuesit e emisionit Justicia i janë drejtuar kompanisë Royal CERT International me kërkesën për të sqaruar validitetin e këtyre ISO certifikatave, por nuk janë përgjigjur. Ndërkohë, derisa po grumbulloheshin informacione në lidhje me dyshimet për falsifikim të certifikatave, Prokuroria e Prokurorisë Themelore në Prishtinë, Merushe Lugiqi, më 28 korrik 2020, ja kishte lëshuar një vërtetim Ragip Mustafës, pronarit të kompanisë Benidorm Plast, me të cilin dëshmoi se prokuroria, bazuar në raportin policor, ka arritur në përfundim se rasti duhet të mbyllet me shënim zyrtar dhe se nuk ka mundësi për ndërmarrje të ndjekjes penale, për shkak se sipas prokurorës Lugiqi, ky rast ishte duke u trajtuar sipas ankesës së OSHP-s. Më pas, ekipi ulumtuesve të emisionit Justicia ka kërkuar nga prokuroria themelore në Prishtinë që të ofrojë këtë vendim për mbyllje të rastit. Kërkesa jon fillimisht është refuzuar nga kryeprokurori kësaj prokurorie, Kujtim Munishi, me arsyetimin se dokumenti nuk është i qasshëm. Por ulumtuesit tan kanë insistuar që të sigurojnë këtë vendim si dokument të qasshëm sipas ligjit. Pas këtij insistimi, prokuroria është përgjigjur se nuk mund të jap vendimin për arsye se për këtë rast janë rihapur hetimet. Paraprakisht, derisa kjo lëndë po trajtohej me ankesa në organin shqyrtues të prokurimit, prokuroria themelore në Prishtinë kishte vendosur të mos ndërmarrë veprime hetimore me arsyetimin se lënda po trajtohej në procedurë administrative. Ndërkohë, në të gjitha fazat e zhvilluara në seancën e organit shqyrtues të prokurimit, paneli shqyrtues vazhdimisht sa herë janë ngritur dyshimet për falsifikimet të ISO certifikatave, u ka sugjeruar kompanive që t'i drejtohen prokurorisë. Për ekspertët juridik, ky veprim i prokurorisë paraqet skandal të llojit të vet, duke krijuar mundësinë abuzimit me buxhetin publik, i cili mund të ndahet për kompani të cilat përmes falsifikimeve mund të jenë përfituese të kontratave milionëshe. Është në sens i llojit të vet. Në këtë rast, kushtohet që ngrit dyshime për kryerjen e veprës penale, siç është në këtë rast dyshimi për falsifikim, pushon çdo procedurë administrative sepse pasojat e kryerjes së veprës penale mund të jenë të pariparueshme. Nuk ka logjikë që prokurorit e merë këso vendime.
por këtu paracitet shkelja hapur e ligjit, e cila vetëm ka patituria nuk mund të ketë ndodhur. Pra kjo forme veprimit që e qartë se është bërë qëllëmshëm për interesat të caktuara. Emisioni Justicia ka kontaktuar me përfaqësuesit e kompanisë Benidona Plast për të sqaruar dyshimet e ngritura për falsifikime në lidhje me tenderin e forcës së sigurisë së Kosovës, por ata kanë sugjeruar që për këtë temë t'i drejtohemi avokatit të kompanisë Besnik Berisha. Ky fundit në një përgjigje me shkrim ka thënë se rasti është duke u trajtuar nga Prokuroria Themelore në Prishtinë dhe se ata janë duke bashkëpunuar me të për të hedhur dritë shpejt mbi rastin. Berisha ka theksuar bindjen se dyshimet e ngritura janë absolutisht të pasakta, të pabazuara dhe se, sipas tij, kjo do të konfirmohet së shpejti edhe nga prokuroria. Berisha ka thënë se për të ruajtur hetimin në progres, këtë herë do të përmbahen nga paraqitjet publike. Emisioni Justicia i është drejtuar sërish me kërkesë avokatit Berisha për të marrë përgjigje për validitetin e dy ISO certifikatave. Në kërkesën e drejtuar, Justicia i ka ofruar si dëshmi edhe procesin e ulumtimit të zhvilluar në lidhje me verifikimin e këtyre certifikatave. Avokati Berisha më nuk është përgjigjur, ndonse Justicia ka insistuar që të marrë përgjigje nga ai. Autoriteti i kontraktues, në këtë rast, ish Ministria e Forcës së Sigurisë, tani Ministria e Mbrojtjes, nuk u është përgjigjur pyetjeve tona lidhur me zhvillimin e këtij procesi të prokurimit, për të cilin janë duke u ndërmarrë veprime hetimore me dyshimin nëse kjo kontratë është fituar përmes dokumenteve të falsifikuara. Hulumtuesit tanë kanë kërkuar përgjigje nga Ministria e Mbrojtjes, nëse ky institucion ka përmbushur obligimet ligjore për të siguruar se këto ISO certifikata janë valide sipas ligjit. Tek pas 20 ditëve, zyrtarët e Ministrisë së Mbrojtjes kanë kthyer një përgjigje me shkrim, në të cilën na njoftojnë se ata e vlerësojnë shumë lart transparencën dhe llogaridhënien, por që në këtë rast të kërkesës tonë nuk mund të flasin, sepse është duke u hetuar nga prokuroria. Po ashtu, përveç procesit të hulumtimit të gjithë dosjes së kësaj lënde, Justicia ka kërkuar që të intervistoj ish drejtuesit e OSHP-s, por në mungesë të mandatit të antarëve të bordit, zyrtarët e sekretariatit të OSHP-s kanë thënë se nuk ka kusht të përgjigjet. Ne kemi kontaktuar edhe drejt për drejt ish kryetarin e OSHP-s, Blerim Dina, por as ai nuk ka pranuar të intervistohet. Sidoqoftë, ne kemi zhvilluar një bisedë telefonike me ish kryetarin Dina, i cili në parim ka thënë se gjithçka rreth kësaj teme gjendet në vendimet e OSHP-s. Ndihni se si përgjigjet Dina kur pyetet se çfarë kanë bërë për të verifikuar dyshimet e ngritura për falsifikim të ISO certifikatave nga Benidona Plast. A keni bënë jo diçka për dyshimet që janë ngritë, domethënë? Në kohën kur ju keni qenë aty. Shka do me bo, unë mi arrestu njërta? Në lidhje me këtem që trajtuam, në vazhdim do të shojmë se si trajtohet prokurimi publik në Spanjë. Kolegja nga Praga, Valona Tela, ka zhvilluar një intervist me Javier Miranzo Diaz, specialisti i prokurimit publik nga Universiteti Oberto de Catalunya në Spanjë. Të shojmë se si në këtë shtetë trajton rastet e prokurimit publik dhe në këtë drejtim, çfarë mund të mësoj Kosova? Profesore Diaz, prokurimi publik shërben si instrument për shpenzimin e paras publike. Sa është ekspozuar kjo fush ndaj korupcionit? Well, this is traditionally one of the most exposed areas in public funding spending and in administrative for public. Kjo tradicionalisht është një nga fushat më të ekspozuara në shpenzimet e fondeve publike dhe në administratën për ligjin publik dhe për avokatët publik. Shuma e shpenzuar në këtë fushë është rreth 15 ose 20% e bruto prodhimit të brendshëm në Bashkimin Evropian dhe në çdo vend anëtar. Pra, kjo shumë shpenzohet përmes prokurimit publik ose investohet përmes prokurimit publik, sepse në fakt është një investim. Kjo së bashku me kompleksitetin e ligjit të prokurimit publik e bën këtë një fushë me rrezik, ku ndikimet ekonomike rrezikojnë të çojnë në raste të korrupsionit. Dhe gjithashtu për shkak të kompleksitetit të sistemit ligjor dhe sistemit administrativ, në disa raste është një treg mjaft i mbyllur dhe ky është një problem tjetër. Prandaj mendoj se rreziqet janë mjaft të larta.
closed market, and that's another problem. So the risks are quite high, I think. Cilat standarde duhet të plotësohen që procedurat e prokurimit publik të jenë transparente? Well, transparency means that the citizen or the undertaking, the business... Transparenca do të thotë që qytetarët ose palët e interesit e dinë se çfarë po bën administrata dhe pse po e bën. Kemi dy objektiva kryesore për transparencën, qytetarët në njërën anë dhe operatorët ekonomik në anën tjetër. Transparenca duhet të përmbushet në çdo fazë të prokurimit. Fillimisht ndërmarrja ose operatorët ekonomik e dinë se çfarë po ndodh, çfarë kontratash bëhen dhe jepet kohë mjaftueshme për të përgatitur ofertën në mënyrë që konkurenca të jetë adekuate. Kjo po ashtu është një nga pikat kryesore ku ligjvendësit evropian dhe institucionet evropiane po bëjnë përpjekje të mëdha në dekadën e fundit. Në anën tjetër, informacionet duhet shkojnë edhe te qytetarët, dhe ato janë më ndryshe. Informacionet në prokurimin publik janë shumë komplekse, ndërsa për qytetarët duhet të bëhen më të qarta në mënyrë që ta dinë se cilat kompani do të marrin para nga administrata, për çfarë qëllimi, cilat ndërmarrje konkurrojnë dhe cilat janë kushtet. Kjo duhet bëhet në fazat paraprake të prokurimit për aspektet e konkurrencës, pastaj gjatë procedurës dhe gjithashtu pas procedurës. Pra kjo duhet të jetë si një çasje gjithëpërfshirëse ndaj transparencës. After the procedure. So this needs to be like a comprehensive approach to transparency. Çfarë niveli arsimor duhet të kenë zyrtarët që punojnë në prokurimin publik dhe cili është statusi i tyre? Well, that, as far as I know, the status of the public procurement officer depends on... Me sa di unë, statusi një zyrtarit prokurimit publik ndryshon në vendet të ndryshme të Bashkimit Evropian. Objektivi Bashkimit Evropian dhe vendeve të ndryshme antare është arritja e një zyrtarit të prokurimit publik i cili ka një uri teknike për aspektet ligjore dhe procedurale të prokurimit publik. Por këtu ka edhe kërkesat e tjera. Zyrtari i prokurimit ose ekipi që përbën zyrën e prokurimit duhet të ketë edhe inxhinier, edhe njerëz që kanë njohuri për aspektet mjedisore, sociologji e tjerë. Për shembull, në Spanjë, zyrtari i prokurimit publik ka tendencë të jetë ende shumë i lidhur me çastin ligjore. Është e vështirë të gjenden të gjitha karakteristikat në një person dhe ekipi i prokurimit publik duhet të ketë çastje të ndryshme dhe të plotësojë të gjitha kërkesat teknike që janë të nevojshme për zhvillimin e prokurimit. Requirements that are needed to public procurement. A janë këta zyrtarë të licencuar apo të zgjedhur? Most of them are Shumica e tyre arrin në këto pozita përmes testimeve publike ose ofertave publike për vendet e lira. Natyrisht, prokurimi publik është një politikë publike dhe politika dhe zyrtarët e zgjedhur kanë një rol të madh, por vendet të ndryshme të BE-s dhe BE-ja nuk kanë ligje të posaçme për këtë. Vendosja e kriterëve specifike të punës, unë mendoj se duhet bëhet duke lënë anash politikën, sepse anëtarët politikë të administratës kanë më shumë rrezik të përfshihen në korrupsion, konflikte interesi apo të ndikohen nga aktorë të ndryshëm të shoqërisë. The most elected or related to politics. This is in my country, in Kosovo. Praktikat në Kosovë bazuar në disa raporte monitorimi dëshmojnë se fusha prokurimit publik është më ekspozuar ndaj korrupsionit. A ka praktika të tilla në vendin tuaj dhe si veproni në këto raste? Yes, I think that's a common feature in every country. Po, unë mendoj se ky është një problem i përbashkët gati në çdo vend të Bashkimit Evropian. Prokurimi publik është shumë i ekspozuar ndaj korrupsionit. Ka vende që kanë më shumë ndikim publik dhe qytetarët janë më të vetëdijshëm për këtë rrezik dhe të tilla ku qytetarët janë më pak të vetëdijshëm. Por korrupsioni në prokurimin publik varet nga niveli i korrupsionit që ekziston në vendin e caktuar. Unë mendoj se mekanizmat e mbikëqyrjes ose mekanizmat e transparencës janë elemente kyçe për të shmangur ose minimizuar rrezikun e korrupsionit. Transparenca është pika kryesore e strategjisë antikorrupsion. Informacionet e dobishme duhet të publikohen në atë mënyrë që të shërbejnë synimit. Për shembull, të gjitha ato të përfshihen në një databazë publike në mënyrë që të dhënat të mund të analizohen nga ekspertë të ndryshëm. Pastaj duhet të ngrejmë mekanizmat që t'i bëjmë të dukshme disa sjellje ose situata të padukshme, të tilla si konfliktet e interesit që nganjëherë janë të fshehura në shoqëri. Dhe për këtë, teknologjitë e reja si inteligjenca artificiale janë një gjë e mirë.
po ashtu mendoj se duhet të krijojmë një arkitekturë administrative brenda administratës autoriteteve publike në mënyrë që secili aktor që ndërhyn në procedurë është i motivuar të zbulojë informacionin dhe të bëjë këto kanale të informimit të funksionojnë. Kjo është arsyeja përse unë mendoj se direktiva informatorëve nga Bashkimi Evropian është shumë e rëndësishme për të bërë zyrtar publik të aftë për zbuluar informacionet me disa standarde të sigurisë ose garanci. Shikues të nderuar, kaq kishim kohë për këtë emision. Siç u informuam, prokuroria është aktivizuar për të ndërmarrë veprime hetimore në këtë rast, pas insistimit ton për të siguruar vendimin për mbylljen e rastit. Se si do të veprohet për zbardhjen e këtij rasti, mbetet të shihet. Ne gjithsesi se do të vazhdojmë hulumtimin ton mbi këtë çështje dhe do t'ju mbajmë të informuar. Të gjithë ju që keni vërejtje, sugjerime për tema të caktuara, mos hezitoni të na shkruani në adresën tonë elektronike. Deri në emisionin e radhës, mirëmbetshim.